Roland Çela është infermier që punon prej 15 vitesh në Spitalin Infektiv Policlinico di San Donato në Milano. Prej shumë javësh ai po lufton në vijën e parë të luftës kundër COVID-19. Ai tregon se kjo është situata më dramatike që ka përjetuar në jetën dhe punën e tij. Situata ka qenë shumë jashtë kontrolli, sepse ne nuk ishim të përgatitur për të përballuar të virus, nuk ishim informacione, nuk kishim protokole, procedura, gestioni, ishim shumë pa përgatitur. Edhe fillim ka qenë shumë e vështirë, impakt i parë, sepse nuk dinim të administronim situatën. Si pas ti, numri personave që ka nevoj për terapi intensive është shumë i lartë, po ashtu dhe numri viktimave. Për shkak se asnjë familjar nuk lejohet të hyjë në spital, kanë mbetur sendet personale të atyre që kanë humbur jetën. Në të gjithë spitalet, në të gjithë repartet që tashmë të spitali jonë janë kthyer gati 90% në COVID, nuk lejohet hyrja e asnjë familjari e asnjë personit pa autorizuar. E informacionet familjarëve ju jepen një herë në ditë me anë të telefonit që jep mjeku, kanë një orar përditshëm. Zakonisht pacientët përpara se të vdesin kanë pas gjithmonë afër një familjar, një dikush që të ri pranë, që t'japin mbështetje, kurse në këtë moment janë duken si të braktisur, janë vetëm, duket tamam si gjendje lufte, domethënë si nuk e di, është shumë e vështirë për ta përshkruar. Ata që kanë më të vështirë përballimin e kësaj sëmundje janë të moshuarit. Pjesa më e madhe e pacientëve që nuk arrin ta kalojnë të smundje, që smundje e imposht, janë një mesatare mbi 55-60 vjeç dhe me patologi të tjera të zemrës, mushkrive. Kemi dhe pacientë të tjerë që në mbërrin që amë të rinë, që nuk kanë patologi të tjera edhe e kalojnë shumë normal, kanë nevojë vetëm për oksigen. Një prej pacientëve të shëruar është edhe ky moshuar në këtë foto. Problemet psikologjike që po përjetojnë stafet mjekësore janë shumë të mëdha. Sipas tij, çdo ditë ata janë në kontakt me psikologun e spitalit për të menaxhuar stresin. Kemi shumë kolegë që marrin ndihmë nga psikologët në çdo dhe gjatë ditës dhe gjatë ditës pushimeve. Kanë qenë shumë e vështirë, por tani po ja kalojmë. Kur mendoni se do vi momenti që do ulet kurba të infektuarve, apo po ndihet tashmë një reduktim i rasteve në Itali? Kjo është pyetje shumë e bukur edhe për ne, sepse edhe ne e kemi, edhe ne me njëri tjetrin gjatë orarit punës gjithmonë themi kur do mbaroj gjithë kjo, sepse është shumë e vështirë të punosh në ato kushte, sepse kemi gjithmonë atë frikën që ja, tani në këtë moment ne jemi të kontaminuar. Jo, po këtë procedurë nuk e kryej mirë. Nga sot, bile edhe pak më parë, po lexoja që ka filluar që kurva avash-avash ngadalë të bjerë. Apeli që ai ka për qytetarët është izolimi, ndërkohë që shprehet dhe kundër fashave të orarit që po aplikon Shqipëria. Apeli im do ishte domosdoshmë për gjithë shqiptarët që dëgjojnë gjitha këshillat e organizatës botërore së shëndetësisë. Që vetëm e mënyrë për ta kaluar këtë periudhë është vetë izolimi, edhe izolimi i njerëzve. Tu në Itali faktikisht janë marrë masa dhe vazhdojnë të jenë akoma masat funksionojnë. Ne mund të dalim, nuk kemi një kufizim, si që ndodhë në Shqipëri që për mendimin tim është shumë gjë e gabuar, sepse duke i lënë një farë orari, dalje njerëzve për të kryer nevoja, dhe më thëmë furnizimin në ushqime, krijohet grup i madh, edhe kjo është shumë e vështirë, dhe më thëmë, sepse virusi, ato do, dhe më thëmë, bashkimin e njerëzve, dhe shumë i lehtë pasaj të kalohet.